Pas hapjes së qendrës së Gjambu në Prishtinë e Tiranë, që nga sot e kemi edhe në prizren në rrugën në Tiranë. Si pas Leart Akusarit, menagjere për burime njërzore në Gjambu, ajo po e se Barfin dhe ky është investimi mëj madhë që është bërë në Shqipëri dhe në Kosovë, kurse ky investimi këtushëm në prizren është mbi 2.5 milion euro dhe janë gjeneruar 250 vende pune. Gjambu është pjesë e grupit Balfin. Balfin është grupi më i madh investues në Shqipëri dhe rajon, me mbi 5.000 punonjës, me mbi 500 milion euro qarkullim në vit. Gjambu është bashkuar grupit në vitin 2011 në Shqipëri, ndërsa me 28 nëntor 2014 u bashkua edhe në Kosovë me një pikë në Prishtinë. Ndërsa sot kemi ardhur edhe në Prizren. Janë bërë investime mbi 2.5 milion euro dhe janë gjeneruar mbi 250 vende të reja pune, të cilat një pjesë e tyre ka kontribuar në hapjen e këtij dyqani dhe pjesa tjetër është bashkuar stafit ton. Dyqani ka mbi 2000 metra katror dhe ofron mbi 15000 lloje të produkteve, të cilat përfshijnë lodra për fëmijë, kancelari, produkte shtëpiake, veshje e të tjera. Sot ju uroj mirëseardhje të gjithë prizrenasve dhe së bashku e bëm prorimin e hapjes së dyqanit më të ri. Dhe që nga sot prizrenasit bashkë me rrethin e kanë më afër se asnjëherë më parë Gjambën. Sot ne premtojmë që Gjambo do të vazhdoj të rekrutoj sa më shumë të rinë të Prizrenit dhe ju premtojmë që do të bëhet një aset shumë i rëndësishëm i Prizrenit dhe ekonomisë lokale. Lokali ka mbi 2000 metra katror dhe përfshin mbi 15000 lloje produktesh ku përfshihen lojra për fëmijë, pastaj ushqime dhe produktet e tjera. Tani më Prizreni si kur më afer i ka prodhimet të Gjambos kapuar zonë Jusha Kusari. Kjo është pjesa sezonale, në zakonisht e kemi pjesën sezonale që i përshtatet sezonit dhe kohës, tashti është koha e shkollave dhe normalisht i Gjambun e kemi hapur për të përshtatër sa më shumë e periudhen që sot jemi. E dalojmë produktet shumë të veçanta, të shumë lojshme, shumë kualitative dhe me çmime shumë të mira. Pasta jo shpjegon se produktet janë të shumë lojshme dhe kanë çmime shumë të levërdishme. Njëherit shpjegon edhe faktin se tani kjo qendër është edhe në përshtatje të sezonit si dhe të rrethanave. Do t'i shtoj një vlerë shumë të madhe qytetit me produkte të jashtëzakonshme dhe me rekrutim të një numër shumë të madh të rinjve të Prizrenit. Ne njihemi që kemi shërbyer me shumë lëshmëri dhe shumë derë për konsumatorëve të secili qytet ku ne do të zgjerohemi dhe jemi tashmë. Kjo qendër e pasron mundësinë furnizuesve të banorëve të Prizrenit dhe me prodhimet e Gjambos, të cilat sot me rastin e hapjes u premtua se do të jenë në shërbim të qytetarëve të komunës së Prizrenit dhe të gjithë Kosovës.